Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë akuzuar Rusin për shkelje të marrëveshjes së Minskut në Ukrainë, teksa Këshilli i Sigurimit i OKB-s votoi unanimisht për të miratuar marrëveshjen e armpushimit. Nën presidenti amerikan Joe Biden tha se sanksionet ndaj Rusisë do të rriten nëse ajo vazhdon të shkel marrëveshjen. Edhe pse Këshilli i Sigurimit miratoi një zëri rezolutën e hartuar nga Rusia për të zbatuar traktatin për armpushim, ambasadorët kanë shkëmbyer fjalë të ashpra mes njëri tjetrit. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në OKB, Samantha Power, tha se e mirëpret marrëveshjen, por Rusia duhet të dëshmojë angazhimin e saj për paqe.